Përshëndetje miq të Publi Albi, ju njohim horoskopin ditor të datës 23 prill 2024. Ju njohim me parashikimin për 12 qiell zodiakale në këtë horoskop ditor. Për më shumë të tjera, abonohuni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Shenja e parë zodiakale. Dashi. Duhet t'i lini pretendimet për ditën e sotme, në të kundërt do të humbisni një kontrat shumë të rëndësishme për ju, ose përdorni sharmin tuaj dhe do t'jeni të gatshëm për ndryshime. Demi. Çdo herë që do të merrni një projekt pune të rëndësishëm, do jetë me shumë kohë për të shqetësuar për partnerin. Mund ta lini në hije, por nuk do të jetë zgjedhja e duhur. Binjakët. Ju gjithmonë do të gjeni gatshmërinë për njerëzit që t'ju ndihmojnë dhe suportojnë. Ndonjëherë t'ju thonë dhe jo, por mos u acaroni dhe duhet t'i kuptoni. Gafordia. Dilni shumë mirë dhe silluni me mirë me njerëzit për të cilët ju rrethojnë në komunitetin ku ju jetoni dhe vazhdoni kështu pasi është me vetëmja mënyrë për të ecur përpara dhe të keni punë në duar. Luani, jeni marrë më shumë se ç'duhet me gjërat tuaja personale dhe keni lënë bazdore punën. Ktheheni vëmendin atje, përkushtohuni pasi në të kundërt mund ta humbisni. Virgjëresha. Sot do të jetë një ditë e qetë, ngrohtësia e së cilës, familja do të jetë shtypëse dhe do të bisedoni me një çështje që do t'ju mundonte prej kohësh. Jeni në rrugën e duhur pasi familja jo vetëm që do ju suportojë, por do t'ju ndihmojë shumë. Peshorja. Nëse keni diçka të veçantë që ju jep këshilla të vlefshme, atëherë sot do të jetë momenti i duhur për të vrapuar tek ai dhe t'i tregoni gjithçka që do t'ju shqetësojë. Akrepi, jo çdo herë keni një problem dhe duhet ta ktheni në një tragjedi. Njerëzit rreth rrotull ju kanë dëgjuar me ankesat tuaja, por gjithashtu dhe për situatat më të parëndësishme. Përballoni disa ndryshime në jetën tuaj. Pa humbur kohë do të vijë me shenjë tjetër zodiakale që është shigjetari. Për ju të dashur shigjetar parashikohet një ditë intensive e cila në fakt do të jetë në kuadër të integrimit për zhvillimin tuaj. Britsjapi. Do të kaloni një situatë të vështirë financiare, prandaj sot duhet të ishni dorë nga shopping, i tepruar si dhe siç ju e mësuar zakonisht për ta bërë. Ujori. Do të keni luhat i humori gjatë kësaj dite dhe nuk do t'ju pëlqejë asnjë nga këto gjëra që ju do të thoni apo dhe të tjera që do të thoni për emrin tuaj dhe do të jetë diçka e pazakontë. Do të keni një udhëtim i cili parashikohet të jetë për sferën profesionale dhe do të jeni i mirëpritur nga personat e tjerë. Peshqit, përpiquni të merrni më seriozisht anën tuaj profesionale dhe pak më seriozisht atë personale. Nuk e zgjedhja e duhur t'ia anashkaloni detyrimet tuaja, përkundrazi balanconi gjithçka.